15 vepra arti në skulptur i dorëzon Muzeut Historikomtar nga Dogana e aeroportit të Rinasit. Këto vepra u janë sekuestruar 4 vjet më parë disa personave privat të cilët donin të kalonin me to kufirin. Si pas drejtorit të Muzeut Historikomtar, Zotit Mojkom Zeqo, veprat janë në kryesisht kryime të disa punishteve artizanale italiane në përshekuj. 8 kokë skulpturore të gdhendura në mërmer dhe e gurë gëlqeror të bardhë, një shpatë autentike venecianë e shekullit të 16, një kryq me skulpturën e Krishtit të kryqëzuar që i takon shekullit 20 dhe një skulpturë në dru të pikturuar që paraqet Shënmarrin dhe Krishtin Foshnjë përbëjnë eksponentët kryesor të këtij fondi. Sidoqoftë, vepra që bart më shumë vlera sipas Zotit Mojkom është statuja e Shënmarrisë së Mëm dhe Jezu Krishtit Foshnjë, që i mungon një rikrah. Vepra i përket fundit të shekullit të 19. Përpara vitit 1967, kur edhe u bë shekullarizimi i plotë i shtetit shqiptar, ajo ishte pronë e kishës së Laçit. Tani ajo përfaqëson veprën e vetme të një karakteri religjioz në mesin e shumë skulpturave që ka fondi i Muzeut Historikomtar. Këto vepra arti që janë futur tani në arkivin e Muzeut Historik janë me vlerë. Quhen me vlerë, janë në mermer dhe në gurë gëlqëror. Duket që kanë qenë për një kohë të gjatë në tokë. Janë kryesisht portrete. Kanë lashtësi disa nga ato, nuk mund të flitet me një siguri absolute, përse për objekte tjera mund të flasë më me siguri shkencore. Për shembull, bëhet fjalë këtu për një skulptur, ndoshta ndër të paktat në Shqipëri, është skulptura Shënmarrisë me Krishtin, është e fundit shekullit 19, është e pikturuar. Kjo është ruajtur për një kohë të gjatë, prej shumë vitesh, në fshetësi, dhe për mendimin tim është nga të paktat skulptura religjioze. Është hera parë që bëhet një gest i tillë, sepse kalimi me avion është mikontrollueshëm. Këtu duhet jap një alarm pa ekzagjeruar që pjesa më e madhe e veprave të artit nga trafikantët e rregjur profesionistë bëhet nëpërmjet tokës edhe detit. Sipas legjislacionit shqiptar, vepra e artit e licencuar nga specialistët mund të posedohet, por jo edhe të shitet.